Ustrimi Theater Ustrimi 2. Observe le parcours du TGV sur la carte et réponds. Prashiko, Savajko, Rugon Chabon Train in a Heart. The Prodigio, Shikoni Ch Train Cabur Rugon Heart. Nico part de Paris à 12h15 et va à Calais. À quelle heure il arrive? Pra Nico, niset nga Parisin orën 12 e qarek dhe shkon në Calais, në cilën ora i mbërrin. Nico part de Strasbourg à 8h30, il arrive à 10h50. Il va où? Pra Nico, niset nga Strasbourg në orën 8:30, mbërrin në orën 11:10. Ku shkon ai? Nico arrive à Lyon à 20h42. À quelle heure il part de Carcassonne? Nico mbërrin në Lyon në orën 24:42, në cilën orë ai niset nga Carcassonne. Gjitha këto ju do t'i gjeni te harta, do mundoheni me bë llogaritjen e kohës. Shifni si i keni këto të dhënë në kohët dhe do gjeni pastaj edhe përgjigjet e ushtrimit 2.